Ideja është që Albini nuk ja fal vjosës fjalimin parlamentin e Kosovës kër e pa qujt bëgjozgji. Bëgjoz me interesat e Amerikës, do më thonë është e pa falqme për to. Edhe nuk ka qenë interesu me bo vjosën presidentës, sepse me pas qenë interesu e kish bo një koalicion që asiguron edhe votat për presidentin. LDK nuk i bon zgjidhje Albin Kurtit e as vjosa Osmanit. Për shkak se janë 3 dhe 4 deputet në LDK që nuk e votojnë vjosën. A edhe vetë ka thonë që me LDK nuk më i bon zgjidhje. Zgjidhjen e vetme ka mund me bo me PDK, me pas dashtë. I kish lonë pak hapësirë në qeveri edhe i ka 22 vota në kuvendin e Kosovës, pa kur farë problemi i zgjidh çështja presidentit. Mirë po s'ka qenë interesum. Ajo është interesum me që vendin prapë zgjedhje, sepse s'ka guxim mi marë disa vendime që prite nga i mi marë qëtë periudhë. Edhe ka me që vendin zgjedhje, vjosën nuk ka me bo presidente, po është të mundu dyqysh mës me edhnu shumë kundërti, mi alon fajnë LDK si LDK asë të banë. Po, me nëzit elektoratin e Albinit, që këta tjertë janë vajtori juaj, është njëri që ka 51% pushtetit. Dhe më thonë, nuk mundet me zgjedh president. E përmende rastin ma heret, ke pas president me shumë pak vota në kuvend Kosovës, ose pas një vot, ati fetje, ja joga, ju në bo president. Mirë po, kjo s'ka interes. Kjo, dhe më thonë, nuk ndodhë, për shambull, nesër ose mas nesër është afati i fundit, kjo s'ka as seans, nuk ka të ftume për zgjedhjen e presidentit. Edhe qa ka mu bo, këtë po dijet, dhe më thonë, në vendi kam shku në zgjedhje se me pas pas, emnin e vjosës s'pe përmend. Më thonë, me LDK nuk mund bo në zgjidhje, se janë 3-4 deputet që nuk e votojnë vjosën. A po dijet që ta 3-4? Po është për shambull Dulla, vazhdimisht 3 dijen. Hykmetja, janë disa tjerë, thonë 3-4, që nuk mundet. Po, Janina është bo deputete, do më thonë, si me përkraje të Hykmetës. Do më thonë, dijet, ashtë ka qenë kabinet së... Ajo s'ka mujtë mu bo asë asambleisht në Ferizaj. Do më thonë, me shtytjen e Hykmetës, u bo deputete. Jënë 3-4 vetë që nuk e votojnë vjosën. Edhe prandaj LDK nuk i krym punë. Kjo është vetëm humbje kohë me LDK. Nëse është qëllimi Albini me që venin në zgjedhje, unë me nejë Edhe Glaukën ka me zgjedhë opozitë. Pse do të kishë pas interes Kurti që kajnë në zgjedhje prapë, unë prapë nuk e kuptoj. Çfarë vendimet të rëndësishme mund të mirën tash? Asociacioni. Kemi një krizë shumë të madhe atje që... Po jo, da janë dove... Kush është të mendu për... Kjo është...